Zbulohet qyteti i humbur i Egjiptit, arkeologët gjejnë thesare në fund të detit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Arkeologët kanë zbuluar thesare të reja nga Herakleioni, qyteti i humbur egjiptian që u fundos në detin mes dhe mbi 1000 vjet më parë. Gjetjet e reja, të ndara nga arkeologu detar francez Franz Goddio, përfshin bijuteri ari, en argjendi dhe pajisje të tjera të kohës. Për shekuj me radh, Herakleioni ishte porti më i madh i Egjiptit në mesdhe, i themeluar rreth shekullit të 5 të para Krishtit. Qyteti ju nënshtrua katastrofave të ndryshme natyrore përpara se të zhytej tërësisht në thellësitë e mesdhell. Herakleioni u rizbulua nga një ekip i udhëhequr nga arkeologu detar francez Franz Goddio më 2000, teksa hulumtimet për të rinisën këtë verë. Gërmimi fundit, i kryer në korrik të këtij viti, mbuloi kanalin jugor të qytetit të humbur, ku ka mbetjet e një tempulli të madh kushtuar Amonit, perëndisë egjiptiane të ajrit.